Temperaturat e larta të ditëve të fundit janë shoqëruar me komplikacione shëndetësore, ndërsa në ndihmë të turistëve, tashmë që prej fillimit të qershorit janë vendosur qendrat shëndetësore verore. 10 të tilla janë në qarkun e Vlorës, të cilat shërbejnë si për turistët ashtu edhe për banorët vendas. Driana Mezani, mjeke në qendrën shëndetësore të plazhit e vjetër, tregon se kjo qendër është hapur 24 orë dhe rastet më të shpeshta janë ato të virozave gripale së fundmi, si dhe problemet nga pickimi i gjallësave të detit apo djegët të lëkurës. Duke filluar që nga pickimi i insekteve, kandilat e detit, djegë nga dielli, së fundmi janë shtuar edhe virozë. Diare, temperaturë. Nëse ka nevojë për një trajtim të mëtejshëm, i drejtojmë në spitalin rajonal të Vlorës. Mjekja tregon gjithashtu se rastet më të shpeshta të pacientëve janë shtetasit e huaj. Kryesisht të huajt janë më të friksuar se sa vendasit edhe vinë më njëherë. Për rastet të cilat janë të menaxhueshme tek ne për dhëndimin e parë, i trajtojmë këtu. Variojnë nga fëmijë 1 vjeç, ne janë paraqitur në qendër deri te të moshuarit. Bluzat e bardha këshillojnë për pushuesit shmangjen e pikut të temperaturave ekstreme, si dhe kujdesin nga gjallësat e detit, si dhe paraqitjen më njëherë në qendrën shëndetësore në çdo orë të ditës apo të natës.